cuide de Dios. Adriatic Lapain. Adriatic Lapain. Zëvendës të ti e ka prapë të vula punon, edhe ajë të syri punon. E ka menduar disa herë për Adriatic Lapën, Adriatic kur ta thrasim ne këtu, mos u la, mos u la se nuk del për ballë, i kam rëtë që lërë për ballë. Ore, kur të doj, bëja publike, unë kur të duash në qoftë se është Adriatic Lapa i natë gjendje që të flasë dhe të flasim në vend. Po pra, por unë kam... Po pra, në vend, kur të do një ju 2 minuta, 3 minuta, në bëtëm se unë kam për të thënë këte. Kam për Adriatic Lapain. Adriatic Lapain e meriton këtë që pëj bëjnë, sepse doja bëjnë, nuk do i lejojnë që të futen listat e hapura, nuk do i lejojnë që të votojnë. Ja, ja, s'do i lejojnë. Ajde ti, ko si të bo mirë për ty. Asë, po, pra, po, asë diasporën nuk do i lejojnë të votojnë, mirë po, Adriatic Lapain mua me ka bërç për shembul, sepse në qo, duhet a kështë shtuar dhe një pik, të ato pikat, që të ishte ullur pragu elektoral firmat për një kandidatin e pavarur. Se po të ishte 1000, do të merje ty me njërës të tjerë, mund të futesh a unë, po do futesh a unë në parlament, të besohet ty që mund të futem unë në parlament, mund të kem 1000 vota me përshëndesin në gjithë Shqipërinë, mund të futem, e shikoni ju, kam kredin për të paguar, 100.000 në muaj, kam qëram për të paguar, 100 të tjera, dhe 100 duhen për thaj pagesat të tjera, jo telefoni, jo aboneja, jo gjërat të tjera, jo bën 300, paguaj 300.000 lek, vjen flas me ju, sepse me gjek shpirti për kashileku që na bëjnë, dhe po si kur unë të pagu, mos kisha për të paguar 300.000, po të kisha në parlament, atje të kisha deputet, të kisha 300, të kisha dhe shpi, të kisha dhe 3 milion paguar, edhe 3 milion pagën, e ima e din t'i shdo thot t'i apësh këti njëri që ke sot këtu 3 milion lek në muaj, kur sot paguen 300.000 gjithë muaj me pun artizanalit që më ke parë, se si shes në durës në mes të gjellit dë vapës, atëhere, imagino se shdo ndodhëte në parlament në qofë se të futësh a unë, ose një njëri si unë, kur sa dretë t'i klapaj, i përmendit e gjitha këto, po nuk përmendit për të futur firma më pak për kandidatin e pavarur. E shikon sepse më gjekë kjo mua. Dhe nesër pas nesër në qosë... Pa nesër pas nesër, nesër pas nesër, nesër pas nesër, sepse e donë pjesën e vetë, nuk donë gjithë të reje. Donë të reje në tijaj, që është reje vjetër. Edhe me skemë edhe kjo. Nesër pas nesër, nesër pas nesër, kur unë t'i thoja në pranit e Adriatic Lapait, në parlament, këto që ju them ju për qëran dhe për vuajtjet e tjera, dhe sa e sa të tjera, që të mos i thoja këtu në mes të sheshit vetëm, po t'i thoja edhe atje, dhe t'vija prapë pas taj të flisja këtu, atëherë Adriatic Lapain zdo bëjnë, zdo guzon të të futesh në parlament, të mbushet me një ty kjo. Ma nuk mbushet. Kush do flasmo? Me mua që jetëm me shpimi qera, me dy gjutë e huajet të mbrojtura atje, e me saj sa të tjera, e me ledzime, e me njerën e tjetën, që ne, unë nuk jemi ledzuar, po nuk jemi paledzuar si Lul Basha me Pandeli Majkon, atëhere, nuk do kishte vend për atë, nuk do kishte vend për këta të paftyrët që nuk lejojnë këtë rotë televizë, rotën e pushtetit, po kërkën të bëjnë vetëm rotacione politikë dhe jotë.